KLG Trondit Berishën zhbllokon gjyqin e Izeta Xhis, zbulohen emrat e tre gjyqtarëve të dosjes, gati të dalin në dritë provat dhe dëshmit. Këshilli lart gjyqësor zgjidhi ditën e djeshme ngërçin e krijuar me çështjen e Izeta Xhis. I shtruproi ai shkryeministrit Sali Berisha u ekstradua nga Turqia në Shqipëri më 8 maj të vitit të kaluar për të risjellë dhe njëherë në vëmendje vrasjen e Azemajdarit. Një nga personat që ka djeni rreth vrasjes së Azemajdarit, Haxhia nisi një proces gjyqësor këtu në Shqipëri për të kërkuar rivendosjen në afat të dënimit të tij me 25 vite burg dhe për të zbuluar të vërtetën e ngjarjes sipas tij. Teksa gjykata e Tiranës vendosi në favor të Haxhis dhe pranoi kërkesën e tij për rihapjen e dosjes. Procesi mbeti peng në gjykatën e apelit. Janë mësuar emrat e tre gjyqtarëve që janë përzgjedhur të gjykojnë çështjen e Izeta Xhis. Burime nga mediat bëjnë me dije se tre gjyqtarët e zgjedhur më short në KLG janë Sokol Binaj, Dimitër Lara dhe Ndue Dreni. Në ditët në vijim pritet që gjykata e apelit të përcaktojë dhe datën për nisjen e seancave ku Haxhia ka kërkuar rihapjen e dosjes së tij. Kujtojmë se Izeta Xhia është dënuar me 25 vite burg nga gjykata shqiptare për vrasjen e Azemajdarit, akuzë që ai e mohon ndërsa gjykimin e cilëson të padrejt pasi është bërë në mungesë. Gjatë kohës kur ka ndodhur vrasja ai ka qenë truproja i shkryeministrit Sali Berisha. Izeta Xhia u arrestua në vitin 2006 në Turqi, por drejtësia turke nuk ishte shprehur ende për ekstradimin e tij. Ndonse pala shqiptare kishte bërë kërkesa të vazhdueshme në kohën kur në pushtet ishte Sali Berisha. Për 12 vite me radhë gjykata turke kishte urdhëruar thjesht që ai të mos largohej jashtë vendit, ndërsa në shkurt të vitit 2018 u mor befas vendimi që ai të ekstradohet drejt Shqipërisë.